Përshëndetje zonja Porja. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Kënaqësi që u shohim pas kaq kohësh sërish në formë. Në formë patjetër. Faleminderit, ju falenderoj. A do të jetë kjo një fundjavë në formë, ama është çështja? Pas një jave do të thoja me temperatura shumë të larta tipike të pranverës, pritet që nga nata e sotme të kemi ndryshim të kushteve atmosferike. Në fakt pritet që rreshtjet të përfshijnë sonte gjatë natës një pjesë të veri perëndimit dhe gradualisht ditën e shtunë të përfshijnë gjithë territorin shqiptar. Ndërkohë do të thoja që megjithëse rreshtjet do të jenë të pranishme, parashikohet që të jenë sasi të pakta, nuk është se presim të kemi rreshtje të konsiderueshme. Parashikohet që shira të qëndrojnë edhe të shtunën dhe në ditën e diel në zona caktuara të papërfillshme. Megjithatë, moti do të jetë i paqëndrueshëm, pra fundjava, ndryshe nga java, do jetë me një mot me vranësira, me rreshje shiu. Rreshjet e shiu do të jenë përgjatë shtrirjes perëndimore, ku her pas here do të ketë dhe rrebeshe, ndërkohë pritet që të shfaqen edhe rreshjet e pakta të dëborës që do të jenë në zona të thella, në lartësinë mbi 900 apo 1000 metra dhe kryesisht në zonat veri lindore. Rreshjet e dëborës do jenë sonte gjatë natës, parashikoj që të jenë edhe gjatë ditës së shtunë, ndërkohë pritet që dita e diel të sjellë edhe pauzë të rreshjeve. Megjithatë, mbetet një mot i vrentur, do të thoja, krahasuar me javën. Ka qenë një dimër oscilacionesh të mëdha, po jo vetëm për Shqipërinë dhe për botën, patëm për herë të parë borë në Texas. A do të kemi surpriza të tilla edhe në pranverë, pra ndryshime që nuk i përkasin stinës? Nëse do të bënim një krahasim të pranverës sa po hyrë me dimrin, dimri ka qenë vërtet një dimër të jetë dinamik, ka patur një dhjetor me temperatura shumë të larta dhe me pak pareshje dhe në datën 25, pra dhe për Krishtlindje kanë qenë ditë pareshje, ndërko ka patur fundin e dhjetorit me shira intensiv, ka patur një janar të jetë dinamik, përmbytje, ngrica, përmbytje, ngrica, dhe një shkurt të çuditshëm do të thoja, java e pare shkurtit me temperatura pranvere shumë të larta,